Subjektet tregtare që operojnë në Durrës kohët e fundit po përballen me shumë vështirësi. Specialistët e fushës e cilësojnë situatën aktuale tepër të vështirë, pasi pasojat e tërmetit të vitit 2019 dhe masat e marra në kuadër të COVID-19 kanë ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik. Audituesi ligjor Durres Agalliu, në një intervistë për Adrianet, thotë se në shumë sektor aktiviteti tregtar ka pësuar rënje. Audituesi ligjor duke u ndalur te Bashkia Durrës tregon se nëse do të zbatohet një vendim i qeverisë, sipas të cilit autoriteti vendor duhet të vijë të ardhurë nga porti për çdo sipërfaqe që ky institucion ka në përdorim, ai thotë se kjo do ndikonte në rritjen e cilësisë së shërbimeve për qytetarët. Bashkia Durrësit ka fatin historik që ka porti. Para 3 muajsh kam çuar një letër por që nuk thyen përgjigje. Ka dalë një vendim qeverie nga më të mirët vendim qeverie që mund merren për bashkinë, i cili e detyron Bashkinë e Durrësit i marrë portit e tarë të ardhur për sipërfaqen që ai bllokon. Unë kam bërë një llogarit për afër, shkruan 10 milion lekë të reja. Sikur ti ishe marrë që nga shkurti që kanë dalë ky vendimi, Bashkia e Durrësit merr një rol qendror, sepse nuk do datohen të gjitha sipërfaqet e të gjithë subjekteve. Çmimi që ato datohen është minimal, por ky është pozitiv. Unë nuk shoh nga Bashkia e Durrësit të marrë kjo mas. As më jo se mos më thati se s'më thyen përgjigje. Por është një urdhër, një vendim qeverie që duhet zbatuar. Bile me çka kam lexuar, Bashkia Durrësit është bërë me një vendim të tillë të viteve 20. Ata që kanë ndërtuar portin kanë paguar taksat për sipërfaqen portuale. Këto taksa për sipërfaqen portuale është ndërtuar Bashkia Durrës. Pra, nëse ne do merrshim 10 milion lekë të reja vit për vit, të sigurta, Bashkia kanë dhe ca letësira të tjera, por mund të ndërtoj një rrugë, sepse nuk është vetëm ky porti, janë dhe dy porte të tjera, por janë dhe si përfaqet më aqë që kanë subjekte që nuk paguajnë në qëlloj takse. Kjo do sjedhë një rritje të shmimeve, sepse si të rritje shpenzimet kompanive, ato këtë shmimi do e qënë në kurrisë popullatës, do bjen, por ti mund të jakresh me shërbime. Ska pëse të ri rruga Ignatia 6 muaj hapë. Sa ka fillu pandemia, ka fillu dhe riparimi rrugës e Ignatia dhe zdjetë kur do marrë. Që nga tërmeti i vitit 2019, i cili u pasua nga pandemia COVID-19, një numër i lartë aktivitetet shtrektare në Durrës u mbyllën, pasi nuk mundën ta përballonin dot situatën e krijuar.